Titull kryesor të gazetave shqiptare, mërkur 11 dhjetor 2013. Gazeta Panorama, debat me qeverin, zbardhen taksat e reja mbi pagat dhe biznesin. Kryeministri, debat me supermarketit për taksat e larta të biznesit të madh. Ulje tatimi për biznesin e vogël, përfitojnë pagat 930.000 lek. Prokuroria, Oldashi vdiq nga goditjet me mjete mbretëse në kokë, nuk ka gjurmë alkoholi. Grupi hetimor publikon raportin e mjekësisë ligjore për aksidentin, shkaku i vdekjes, shok i rënd traumatik. Odeta Nishani jep dorëheqjen presion psikologjik në ministri, reagon Gjermeni, ofruan pozicion ekuivalent drejtori. Imami akuzë ordinere, dosja 200 faqe, Kodheli, korupcioni shqetësim për NATO-n. Vrasja në Greqi, dy vëllezër të torturuan. Dritroi, nazime vishës i vran fëmirin. Opinion, mbi ndërtimin dhe shëmbin e pallatit të Vlorës, drejtësia meriton më shumë respekt, realitet jo retorik, Enver Hoxha kërkoi shkëputjen e kishës nga Vatikani. Gazeta Shekulli, Mimi Kodheli, pse implikohet imami në korrupcion? Ministri e mbrojtjes sjeron pa dinë ndaj paraardhësit, akuzat u bën kur PS-ja ishte në opozit. Ish ministri urdhëroi për 3 spotet televizive, imami, akuzat janë politike. Edi Rama, taksat që ulen në 2014 përfitojnë 97% e shqiptarve. Zonja e parë, Odeta Nishani lë punën, më fyen. Lobistët nga SBA, Patton Box, lobim për investimet huaja. Mimoza Ferraj, përballja e fundit me Ramiz Alin dhe si u themelua PD-ja. Oldashi, pistë re për vdekjen, mjekësia ligjore publikon ekspertizën, rrëzohet raporti përgatitur nga inxhinierët autoteknik. 3 pikat e raportit të dalë pas autopsisë së trupit të ish-deputetit të PD-s. Mjekët fajsojnë shokun traumatiko-hemoragjik, ndërsa inxhinierët përplasin me xhamin e Baxhës. Jo zëvendësimeve në administratë, të falet Nazimja nga drejtora Golli. Familjarët akuzojnë grekët, vëllezërit u masakruan para se të vrisnin. Me vlerësimin e titujve të pronësisë për tokën, qeveria liron tarifat gjyqësore, tabela e plot me çmimet e reja. Gazeta Shqiptare, takim Rama Patton Box. PS e paditi për mashtrim, lobimi në shkurt, Erjon Braçi kallëzoi kompaninë në prokurori. Gjykata rrëzon urdhrin e imamit, vendimi rikthehet në detyrë gjenerali i shkarkuar Abazleshi, raporti i KLSH-s jashtë letë mbrojtja ish ministri i sulm politik. Pjolla Morina duhet me stresin, jeta private jam mirë vetëm. Drejtori u bëra 82 vjet, sa herë ndryshon qeveria lëviz dhe administrata, falni Nazimen i vran fëmirin. Rama shpjegon taksat, biznesi kujdes nxitet evazioni fiskal. Motra viktimave, grekët u thyen gjymë tyre dhe më pas mi vran dy vëllezrit. Odeta Nishani ka presion psikologjik, iki nga ministria. Inis Gjoni 10 vjet martesë do rikthehet më 18 dhjetor. Arkivi i Ministrisë Punëve të Jashtme në 1953 fshatari refuzoi sterlinat e diversantëve. Shqiptarja.com, zbulohet plani, Berisha do kthehet në krye të PD-s si president, demokratët do ndryshojnë statutin e partisë në kongresin e janarit, hakmarrja e Berishës kundër Delfinit pas performancës për armët kimike, rilindja e opozitës, emrat e 332 firmtarve themelues të subjektit të parë opozitar që u larguan prej tij në 23 vite, Zoi Zoza, Zogu Mbante, Machiavelli në Njastëk, paketa fiskale, Rama, ulin taksat për 97% të punonjësve, korrupsioni, Kodheli, prova për abuzimet e imamit, kryesia e PD-s proti. Në gjyq vejusha e zezë shqiptare vrau 3 burra në Greqi, remitancat emigrantët 20% më pak valut gjatë 3 mujorit të tret. Profesor me musha e Akademia e Prishtinës për shtrukturat. Analizë në vargje, Berisha nuk arrestohet as me 10 milion firma nga Arbenduka, pluralizmi dhe sistemi oligarkis nga Afrim Krasniqi. Gazeta Dita, Berisha do rikthehet në krye të PD-s, intervist me Servet Pullumbin do t'a propozoj baza, Pullumbi, partisut e bardha të 90-s, shenja ish sigurimit për persona që zdueshin prekur në turm. Qfar po ndodh me PD-n si pas Servet Pullumbi dhe pse i mendon se do inskenohen brenda vitit arqëm kërkesa nga baza për t'a rikthyer Berishën dhe jure në krye të PD-s? Qfar thot Pullumbi për Mark Markun dhe zërat e shtuar kundër Berishës? Si e komenton kundër vënin Eduard Selamit për Katovicën dhe pse i quan atë me ironi banori godinës 18? A i veshë sigurimi i shtetit me partisy të bardha Berishën dhe liderit e tjerë të dhjetorit për të siguruar mbrojtje në turm? Kompanija turke, Bakri me Flori, Shpifje dhe Lafe Bari. Ndoja, harrova të shtoj që diskriminojnë shqiptarët. Hiqi të vëshë për ilaçet dhe shërbimin shëndetësor, Rama, ja 7 pikat e paketës së re fiskale. Në brendësi pse gjithë ky panik nga padia për imamin, nevoja për një diplomaci publike efektive. Quhen tre kolonat, skema e pensioneve, tri propozimet e Bankës Botërore për Shqipërinë. Gazeta Tema, Kodheli, abuzimet e imamit të shumta dhe të provuara, zbardhet akt akuza ndaj Arben imamit, priten edhe 4 kallëzime të reja. Gati urdhër arrestet për 15 punonjës të Çez, imami akuzat ka edhe një element personal. Me Sila Dodashi jeton bashën, PD dështon se erbën llogari meskine. Taksa më të ulta për 95% të punonjësve, Rama, hiqet taksa dhe ulet tatim fitimi për biznesin e vogël. Ekspertiza mjeko-ligjore vdekje e Oldashit si pasojë goditjes në kokë. Editorial nga Merobaze, një kërkesë për të regjistruar si vrasës. Arti kaftoft, frika nga bosnjëzimi i Kosovës. Antena brenda familjes, Kunati i Lulit, dyshime serioze për lidhjen e prokurorisë me kundërshtarët e Lulit.
Gazeta Shqip, nuk ka shpërblime për vit të ri, qeveria kalon fondin e shpërblimeve për pagesën e invalidve. Akti normativ 1.8 miliard lekë shkojnë për shlyerjen e pagesave të prapambetura të 160.000 personave të paaftë për punë. Antikorrupsioni dhe Berisha në kërkim të një puçi. Mujahedinët në lagje. Abuzimet e mbrojtja 12 milion euro pritet akuza të reja për imamin Kodheli, antikorrupsioni në nisëm me gjunkshin, shqetësime dhe për NATO-n. Ekspertiza Sokol Oldashi nuk ishte në ndikimin e alkoolit. ABC-ja e konkurrencës. Mbi fatorimet e Chelsea gati 15 urdhër arreste. Super sfida Juventus Galatasaray shtyhet për sot. Isufi, Lubonja dhe Çavaliku protestojnë për mesartit. Vdes në burg Mile Çami, një nga të fortët e Fierit. Tre ministra në Holland për votën pro statusit. Takimi progresiv tatim mbi ndershmërinë. Gazeta Mapo, shlyen bizneset, të gjitha taksat që ndryshojnë në 2014, në kryeministri prezanton projekt paketën fiskale në Këshillin Ekonomik Kombëtar, ulen tatimet për pagat poshtë 100.000 lekë, por rritet tatim fitimi për bizneset e mesme dhe të mëdha. Vendoset pagesa e borxheve të prapambetura për bizneset, TVSH rritet me 21%, hiqet taksa për bizneset vogël dhe TVSH për ilaçet. Odeta Nishani jep dorëheqjen presion dhe arrogancë në Ministrinë e Turizmit. Padia 200 faqishe për imamin në pritje të kthimit të Lallës nga Londra. Dule qeveria e parë pas komuniste që nuk ka asnjë ministër minoritar. Agolli, nisma për nazimet nga Kadaref, shesa në administratë e keqja jon. Kalëm të vdekurin grek të ka përcej kufirin shqiptar. Përballja në gjykat të akuzuarit për korrupsion në Puk mbeten në qeli, KRD-ja po kejnë për gjyqtarin. Frika nga bosnjëzimi i Kosovës, numërimi mbrapsht 100 ditëve të qeverisë Rama. Ekspozit proteste një analisti, një dramaturgu dhe një artisti. Zëri i popullit, Rama mban premtimin, ulje taksash për 95% të shqiptarve. Rilindja demokratike, Agolli kundër Ramës, dritëroi largimet nga puna e keqja më e madhe. Gazeta Integrimi, kreu i kuvendit në Paris, me tabel, Franca në krah të Shqipërisë në rrugën e saj drejt BE-s. Gazeta e Sportit, Muça, Tirana fiton në Korç me Fanell, e konfirmon Babasi, po vëzhgojmë disa lojtarë aktivizohen në Itali por edhe në Greqi. Trajneri Shkoçi Muça tregon gjendjen e Bardhëluve, mungon identiteti. Galata Juve luhet sot, City leksion Bayernit. Panorama Sport, Duro, FSHF toleron Tiranën, kontarja s'ka fantazi, me kaq borxhe Bardhëblu duhet ishin kategorinë 3. Ish me sfushori kuqezi, Debiazit u jap fund eksperimenteve. Berlusconi shkon Milanin para Ajaxit, Bayerni bën bluff, Juve shtyhet për sot prej Doborës.